Jemi rikthyer me pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Roza Xhiu në Lushnjë, ku skuadra e Luzit luan sot si pritëse në ndeshjen e vlefshme për javën e 20 të kategorisë së parë përballë skuadrës së Besës, si pasojë e dënimit të fushës. Pjesa e parë u mbyll me rezultatin 0-1, një gol i shënuar nga Mustafa Ba në minutën e 9 pasi devijimi me kokë, një aksion i rrjedhshëm nga krau i djathtë. Një ndeshje me raste, një ndeshje me tentativa e mundësi për dyja skuadrat. Vjen edhe zvendësimi i parë tek skuadra e Besës. Alvi Mezani do të inkuadrohet në vend të Albion Shurdhiqit. Ky është ndryshimi i vetëm, ndërkohë që tek skuadra e Luzit janë të njëjtët. Me njerë ju rifreskoj formacionet. Luzi luan me Mati në port, Lao, Gjika, Hidri e Goga në pravë vi, Gjina e qoshku në mesin e fushës, Quq Kabala e Patrik Treri në bështetit të Mandela, ndërko Ahmetaj në port për skuadrën e Besës, Perja, Abdullaj, Kapo, Venurja në mbrojtje. Shurdhiqi zëvëndsohet nga Mezani në këtë pjesë të dytë. Mcube e Endrit Eminin në mesin e fushës, e Mëtej, Mustafa Mban, Majën e Sulmit nga krahët, Hala e Dabo. Një ndeshje e cila ka marrë vlerësimin maksimal edhe nga Federata Shqiptare e Futbollit, sepse sot në këtë takim është i pranishëm edhe sistemi VAR. Një investim i institucionit futbollit që e bëjmë Shqipërinë ndër të 18 vende në rajon që aplikojnë këtë sistem të arbitrimit edhe në kategorinë e dytë për garancia. Balla mjaft mirë aktiv në krahun e djathtë. Nuk del Matej. Ajo finte për të vjur aksionin Laho në vështirësi në pravë vi, por i vjen ndi portieri, shkarkon tek Drilon Mati. Falli është për skuadrën e Luzit. Treni, mjaft mirë hyret zonës, e vjo dhe i top, por nuk ka zgjë, vetëm rivënje fundore, ka qenë vetë treni që ka prekur i fundit. Tre lojtarë në nxemje dhe tek skuadra e Besës, po kaq edhe në anën tjetër. Edhe në pankinën e Luzit, kërkojnë të mbajnë organikën në formën optimale. Kërkohet ky pasim për Ba, por ka një pozicion jashtë loje. Është lejuar me të drejtë vijimi i aksionit dhe në momentin kur është parë humbja e mundësisë për ta finalizuar me gol. Atëherë ka ardhur dhe akordimi, gjithsesi do të ishte një episod në verifikimin e varit, në rast se do të ishte, le të themi, realizim. Rikon një ansore që i takon Luzit. Cube provon të ndroj loj. Mezini i shpejt në rjetë zonës. E umbet mundësin e pasimit apo të krosimit. Perja, edhe njerë, tentativa e lojtarëve të Besës blokohet, mundësia kundërsulmit mjafti shpejt është Mandela, por fantastik ma të ndërhyrje, Nureddin Abdullaj,
çfarë shansi i heq skuadrës e Luzit. Goditja nga këndi është e dyta për Luzin. E para për këtë fraksion të dytë lojës. Kërkon regull brënda zonës, Serjon Byrik Bashi ndarë lullrojen. E thërret për të qetsuar e për të këshiluar Perjan e Gjikën, dy mbrojtësit. Gjika në këtë aksion me detyra sulmuese. Një krosimi i mirë qendrës zonës, grushton portieri Ahmetaj, edhe një vjon mundësia për Luzin. Treni i thën pas topin. Dukohet ai top Gjika e kthen tek portieri i tij. Mjaft mirë treni fton ballën në krahun e majt, vjen krosimi drejt zonës në vështirësi për portieri Ahmetaj, por ka larguar topin. Një tjetër shans i mirë për Luzin. Gjinaj lëviz mirë mesin e fushës. Goga e humbi mundësinë e krosimit. Ba, shërbet, mirë është i shpejt, çfarë kalimi e kjo ndërhyrje e Xhikës. Shohim kartonin i verdh për kapitenin e skuadrës së Luzit. Sa i shpejt. Kam e dojë dëmtuar, ba, pas kësaj ndërhyrjeje. Shohim çfarë do të sjellë kjo goditje standarde. Vjen goditja. Qendrore pret mjaft mirë. Portieri Drilon Mati me këtë ndëshkim të pakçasave më parë. Kapiteni Sergio Gjika do të mungoj në ndeshjen e ardhshme të skuadrës së Luzit. Sfidën që do të luaj në transfer ndaj Elbasanit. Perja e mban mirë topin për të nxjerrë përpara skuadrën. Goga provon atë tentativë për të shërbyer më njëherë drejt zonës për shokët e ekipit. E ky finalizim i Çuçkës nuk gjen kuadratin. Gjithashtu të rrezikuar janë Burgaj, Gjinaj që është në fushën e lojës. Një tjetër lojtar shumë i rëndësishëm për skuadrën e Luzit. Koa për Veriu në fushën e lojës. E pikërisht ai që del. Është foti Çuçka. Aksioni i fundit, tentativa e fundit për 20 vjeçarin. Redi Veriu.
në të shkuar nga që pjesë e Kukësit, Besës, Turbinës, e Partizani dhe Tërbunit, Redi Veriu, në tjetë një freskim në mesin e fushës për skuadrën e Luzit. Ndërkohë që bëhet gati Harbin, Reçica për skuadrën e Besës. E ai që del në tjetë numëri 18 Kamuhelo Hoala ka dal në anën tjetër të fushës, ka shpenzuar shumë 23 vjeçari në pjesën e parë. Kombinimet mija drejtarëve të Besës, por blokohet ajo tentativë. Luajnë shpejt topin. Veriu arrin kombinoj brenda zonës. Treni shërbehet shumë keq edhe njëherë. Veriu, kalimi mirë i tij. Vjen krosimi fort drejt zonës. E vetë balla në kraun tjetër shkakton faull në sul. Mirë këtë diagonale për Redi Veriun, por me i forë që s'duhet e tope bënd të vrapojt disa metra. Ansori i majtë, tope të qendrës, goditja, nuk arrin më pas të finalizoj Mandela. Edhe një vjen sulmi, bala. Vjen krosimi i ti dhe reqtutës e dytë, por e kanë nduar gjëtësisht Doran Tahmetaj. Kjo diagonale për Dabo, kraunë e djathët, ka fituar goditjen nga këndi. E para dhe për Besën në këtë fraksion të dy të lojës, e gjashta në total për skuadrën Mike në këtë sfid. Një derbi mes këtyre dy skuadrëve i rëndësishëm për gjitha për klasifikimin dhe objektivat që kanë të dyja skuadrat. Krosimi dhe reçtutës e dytë, largohet topi, ka një fall në sulm. Ka marrë një goditje Sergio Xhika nga qendër mbrojtësi Nureddin Abdullahi. Luzi mbyll klasifikimin me vetëm 12 pikë, ndërkohë që Besa duke marrë në konsiderat këtë 3 pikë, shkon në kuotën e 19 pikëve, ka një pretendim pikërisht për Luzin, për atë rëzim brënda zonës. Ishte Patrik Treni me atë kalim, një episod që gjithsesi merë verifikimet e ti në sistemin VAR. Ka dalë te vijave ansore Dabo. E shojmë dhe njerë
Rëzimi i Patrick Trenit. Në atë duel me Ersi Kapon. Cube, mjaft mire mban topin, Gjika, largon me kokë. Loj mjaft mirë tek Davon, kraun e djath. O insiston Besa, kërkon golin e dyt. Mundësia goditjes, tokas i devjohet e top. Perja e qonë në fundin e rjetës. Por ka një flamur lartë, pozicion një shloje. Gjithë se si do të verifikohet, gjithë shka në sistemin VAR. I pavlefshëm goli. Konfirmohet edhe në sistemin VAR vlerësimi i drejtë i Denis Memelit, asistenti i dytë. Vështirësi për të organizuar lojtarët e Luzit. Kanë konsumuar edhe 15 minutat e para të këtij fraksioni të dytë të lojës, me ekipet që kanë shtuar një marsh në lojën e tyre. Besa për të mbyllur sfidën llogarit me këtë ndeshje. E nga ana tjetër Luzi, që prej minutës 9 kur edhe psoi, ka provuar në çdo moment të reagojë, të gjejë së paktën golin e barazimit. Goga, mjaft mirë fiton atë top. Veriu, Gjinaj, shtyn përpara në kërkim të Mandelas, pa mundur. Këta li mëri, vënë janë sori të konë Luzit. Goga me topin duar. Qoshku, lëviz mirë, gjenë trejnë të lirë në kraun e majtë. Nuk dele i tre këndësh për të kombinuar me Veriun. Mjaft mirë topi kthyer pas tek Hidri, qendër mbrojtësi rrotullohet, shfrytëzon dhe hapësirën në mesin e fushës, por më tej lexohet siç duhet ai korridor nga Abdullahi që e mban topin. Fton Nurian, kapteni në krahun e majt. Ba shumë larg zonës. Edhe njëherë topi kthyer pas nga lojtarët e Besës, shumë pasime, shumë stacione. Mezini. Ba shërbehet në rreth zonës, ba e ka topin. E më pas largohet rreziku nga Goga. Nurja rrotullohet. Kapo. Abdullaj. Perja. Mcube, këthen jo shumë let tek Ahmetaj, i cili gjithsesi e ul mirë topin. Rëdullohet Nurja me Zini. E shfrytëzon gjithë hapësirën, mjaft mirë me Zini. Por lezohet si që duhet nga Gjika, a i korridor për ba. Devijohet nga Nurja, ky krosim një herë di ballës, edhe një herë Luzi.
ndoshta mungon pasimi final i sakt në metrat e fundit për të finalizuar aksionet për skuadrën e Luzit. Gjina e ka humbur topin, por me faull të arbitri. Gjika, shtymë për para kapiteni Qashku provon me këtë top në thelësi, por lezuet si qduhet nga rësi kapo 20 vjeçari në qendrën mbrojtjes së Besës. Emini gjendë lirë, Dabo në kraun e djathtë, është i shpejt, avancon vetë Dabo, fton ba në kraun tjetër, por ka lexuar siç duhet Drilon Mati këtë aksion mjaft bukur të Besës. Goga fton Veriu në kraun e majt, kalimi mirë për ball Perjas, mjaft mirë Veriu, i shpejtë teknik, por momentin e fundit ka mbyllur Skadian Perja. Goditja, tokazi, jashtë shkon, gjithër me shtyllën, mjaft mirë, Peter Mandela i Todo, autori 9 golave, nuk arrin të gjej kuadratin. Shohim dhe njerë, shumë pran golit, Elisabeth Burgaj, do të ketë minuta, në vënd të Aldo Qoshkut. Kërkon trajneri Pasha nga portieri Ahmeta, ishte në grej për para skuadrën. Nuk arrin të mbaj topin në zotrim ba treni. Mjaft mirë gjen Veriun. Topi për Mandela, në rrët zonës, por kam vyllur si shduhet Abdullaj, i cilë e largon topin, e gjendë lirë, sulmuesin ba, kjo i fundit fton në Dabo, kalimi i ti, por jo, mjaft mirë, ajo ndëryrje e Ergi Gogës, për të ndalur, atë kundër sulm të shpejt të Besës. Kërkojnë topi gjatë, por edhe njërë tjetër Abdullaj lexon siç duhet. Në cube. Gjinaj. Mandela marë mirë topin mes shumë letarës, por e ka humbur më pas kundër sulmi Besës. Mjaft mirë pasimi në kraun e djathtë për Alfa Huseni Dabo. Këj fundi ndronë me njerë loj, për në mënyrë të gabuar, nuk arrin të qoj do të në anën e majtë, një duel numra 8, fallu i Gjinajt në dëmë të mezinit. Dabo nuk e mbando topin për nda vijave kufizuese, edhe pse ishte i vetëm, momentin e parë kishte gjithë mundësinë për ta ulur, për ta kontroluar siç duhet. Gjinaj, mjaft mirë kombinimi me Herdi Ballë në kraun e djathtë, por më pas largohet rreziku. Thank you.
është Baj që shkakton këtë faull në këtë moment. Shumë dalesa të lojës. Këtë e skuadrat po thyej në mënyrë pa rregull aksionet e kundërshtarit. Shumë ndërprerje të pa rregullta. Çfarë kundër sulmi, topi për Dabo, por ka dalë portieri në mënyrë të gabuar. Dabo e ka topin shumë larg zonës, megjithatë vijon. Mundësia e krosimit për bat topi. Largohet rreziku nga El Samet Burgaj. Në vendin e në kohën e duhur. Vetëm rivënje fundore në këtë moment. Në tjetër mundësi për skuadrën e Besës. Perja kthen topin pas tek portieri Ahmetaj, detyruar të luajë me këmbë. Ka shqetësimin e Mandela. Mjaft mirë Herdi Balla me atë pressing, por vetëm për një moment Nuria arrin të largoj. Gjinaj nuk arrin të pasoj dot të kombinoj me ballën. Në anën tjetër është sulmi për Besën, por zgjidhen të pasojnë tek Dorant Ahmetaj, portieri që luan me këmbë. Pari të gjej sakt Dabo në kraunë e djath. Veriu, Goga, Treni. Tre letarë cilësor të këse skuadre. Edhe njërë topi për Patrik Treni në ryët zonës. Leviz mirë Treni, goditja. E ka trajektoren, por jo forcën e duhur. Në duhur e qëtësisht e ka portieri Dorant Ahmetaj, 22 vjeçari. Pasur shumë më shumë pun e vështirësi homologu i ti në këtë ndeshje. Ba, mjaft mirë rrotullohet. Nuk del ai korridor. Momentin e fundit është ndalur pasimi e ndritë e minit. Patrik Treni shtyr në kraun tjetër për të organizuar këtë sulm të skuadrës së Luzit. I del topi me fat këtë herë Patrik Trenit. Gjen Veriu të lirë në kraun tjetër në rreth zonës. Veriu e umbi mundësinë e parë të goditjes, se mes tre lojtarësh e umbe dhe topin. Këtë e kërkon edhe trajneri Dertil Ferraj. Kombinoj me pasa në një zonë të tillë, se duket sikur kërkojmë ta humbim me zor topin. Këto ishin fjalet e Ferrajt, ndaluar Veriut, i freskët i aktivizuar vetëm para pak minutash. Veriu e fitoi ai këtë duel, por në momentin e fundit Abdullaj largoi te vija avancore. Thank you.
dhe 15 minuta nga koha e rregullt, Luzi 0, Besa 1, ende i vlefshëm goli shënuar nga Mustafa Ba në minutën e 9, pas një aksioni të rrjedhshëm nga e djathta, devimi sakt në kohë që dërgoi sferën në fundin e rrjedhës. Një ndeshje e cila sot është me një vlerësim ose maksimal nga Federata Shqiptare e Futbollit, pasi shtypranishëm edhe sistemi VAR në gjysmën e dytë të këtij sezoni është rritur, le të themi, vlerësimi apo investimi i institucionit futbollit për të aplikuar sistemin VAR edhe në kategorinë e parë të futbollit, duke e bërë Shqipërinë vendin e vetëm në rajon që aplikon këtë sistem teknologjik të arbitrimit edhe në kategorinë e dytë për garancia. Këtë sulmi Besës, mjaft mirë avancimi nga Emini, tokën e tmajt, edhe një Emini brenda zonës, Gjika mbyll në momentin e fundit, goditje nga këndi. Kapsuar edhe një dëmtim. Gjika, me se duke është një shqetësi muskulor. Ky është momenti. Kur ajo ndërhyrje e Gjikës i ka shkaktuar edhe shqetësimin apo tendosjen muskulore. Shtatëlar të drejtë zonës shohin çfarë do të sjellë kjo goditje nga këndi për skuadrën e Besës. Skerdian Pereja tek topi, vjen krosimi drejt qendrës, mbetet aty sfera. Nuk arrin godas askush. Tentativa bllokohet, ka një dorë lart, ndoshta lojtari i mbetur i shtrirë mund të ketë prekur topin me dorë, paktën ky ishte pretendimi i lojtarëve të Besës. Një rëmuje madhe në hyrje të zonë dhe se më pas Gjika pastron rezikun. Shohim dhe njerë mundësine pak qastëve më parë. Veriu ka qenë lojtari që ka bllokuar fillimisht topin. Po në pozicion krejtësisht natyral ka mbështypjen. Edhe në rast se do të kishte prekje topin me dorë, do të ishte thjesht një episod për të mosu ndalur, për të mosu anonçuar asgjë. Aksioni pasi më të shumta e kjo mundësi për Besën. Dabo krosimi drejt krahut tjetër, ka grushtuar mjaft mirë Drilon Mati. Topi po shkonte në kokën e Ba. Topi ka dalë te vija sansore e madje edhe te i rrëfimit të stadiumit. Ma e kujdes për në vëprimet mbrojtje në këto minutat fundit, skuadra e Besës. Goga Gjinaj kombinon mjaft mirë me Veriun, treni ka e majta, i merë daj top,
Cube. E, më pas është Veriu e i që shkakton këtë faul. Mini e dërgën topi në kraun tjetër. Recica është i shpejt në kraun e majt, por nuk ja del të kaloj edhe Elsa me të Burgajn. Gjinaj shtymë për para me sfushori. Ilir është Veriu në kraun e majt. Kari do të afitoj këtë rivën jansore. Skerdian Perja. Veriu nuk arrin të kombinoj me shokët e repartit avancuar. Edhe njërë Laho mjaft mirë mesin e fushës, por janë të shumta fanellat. E një tjetër numër 6 jam erë topin pikër ishte ndritë e mini. Provon të gjejë në kraun tjetër Dabo. Hyrjet zonës, tentativa e ka penalti për Besën. Ka penalti për Besën Elsa Medburgaj me këtë ndërhyrje në dëm të Harbin Racicës. Është vlerësuar si e pa rregullt nga arbitri Erjon Bylykbashi. Shohim një herë përsëritur një episod që sigurisht do të kaloj edhe në monitorimin e sistemit VAR. Shohim nëse Skerdian Perja merr topin për të shkuar në pikën e bardhë të penaltis. Mundësia për të mbyllur të sfidë. Niset mbrojtësi, goditja në cepin e trekëndshit, 0-2, Skerdian Perja. Jep goditje në finale, skuadrës e Luzit. Në momentin më të mirë të Luzit, është ky gol i dytë i Besës. Zero me dy shifrat, ja dhe festa e ansorit të djathë, ndërkohë që Admir Bali është thritur në bankin të këtë minuta edhe për djaloshin nga Tirana. Një lojtarit e lindjes 2002. Ndërkohë që për skuadrën e Luzit, Koka është gati për të inkuadruar në fushën e lojës. I dyti gol për Skerdian Perjan, një tjetër e ka shënuar në 27 nëntor, në humbjen 2-1 për Vallëlushnjës. Ka një lojtar të shtrirë në fushën e lojës. Do të kryet zëvëndësimi, Koka do të marë vëndin e Mandelës. Koka
ndërsa për skuadrën e Besës do tjetë Admir Bali në fushën e lojës. Me gjas do tjetë Daboa i që do të sakrifikohet për të shojmë. Pikërisht konfirmohet do tjetë numri 17 Alfo Huseni Dabo. Ka shpenzuar shumë energji sot. Fitore rëndësishme për skuadrën e Besës që e ngjit në vendin e 8 pse në kuotë barabart pikësh 19 së bashku me Burrelin, por mbi të gjitha ruan i themi ecurin e Lushnjës për t'ju afruar. Skuadra e Lushnjës është në vendin e 7 me 23 pikë, ndërkohë që mbi të gjitha Besa me këtë triumf i largohet katërshës së fundit. Luzi mbetet në vendin e fundit me 12 pikë, Tomori 11 me 14, Kastrioti në vendin e 10 me 16 pikë e Burreli në vendin e 9 në kuotën e 19 pikëve. Pas dy barazimesh, skuadra e Besës 0-0 ndaj Burrelit e gjithashtu Pagola 0-0 ndaj Flamurtarit rikthehet tek triumfi në një transfer për ballë Luzit. Takim ky i përzgjedhur të luhet në stadiumin e Lushnjës për shkak të dënimit që ka impianti në Luz. Treni ka përball balin. Vis treni përgjetur hapësirën drejt qendrës. Me krosim drejt zonës largohet rreziku. Laho. Hidri. Treni edhe njërë. Gjinaj. Patrik Treni. Mjaft mirë kërkon Veriu në zonës, por Nurja rotullohet e ndalë në mënyrën më të mirë të mundshme. Cube. Rrit nga letopin tek Bali në kraun e djathtë. Është i shpejt Bali, freskon gjithashtu. Laho dërhyn pa fallë sot arbitri. Për të dhuruar këtë rivënim e duar skuadrës e Besës. Edhe më pak se 3 minuta nga koha e rregullt deri në fundin e këtij takimi. Perja me topin e duar. Nuk ndalen lojtarët e Luzit së kërkuarit pak të një gol nderi. Gjithatë Besa për gjatë gjithë takimit ka pasur që shkarë në kontrol. Ka faul nga Ncube në dëmë të Gjinaj. E më teje dhe nervat të tensionuara. Krejtësisht veprimet pa nevojshme në këtë fund takimi, kur me kohën e mbetur duket se gjithçka është vendosur. Ka një karton të verdhë për Ncube. Zeqira e Denis Balla bën gati tek skuadra e Besës. Ndërstulmi mjaft i mirë. Nuk shkon ai top tek Ban momentin e fundit, largoi Elca me Burgaj. Sekondat e fundit kohës rregull, çojmë edhe se sa do të jetë shtesa.
i pari që do të dalë do të jetë Skerdian Perja numri 3. Veriu rrotullohet mjaft mirë në zonës. Veriu tokazi e jashtë shkon ai top. Se duke të akordohet fillimisht shtesa. Shohim qëfar ka ndryshuar në tabelën elektronike. Arbitri tre minuta shtesë pikërisht. Do duhet akordohet fillimisht shtesën. Arbitri 4 Olti Qela. E më pas për të shënjuar edhe zëvëndësime që do të kryej skuadra e Bestës në ndalesën e radhës të lojës. Perja, i pari që do të dalë. Autori golit të dytë me një penalti, në vend të tij do të jetë Denis Balla. Ndërkohë që çojim në vend të Olti Zeqirajt, cili do të jetë i sakrifikuari, me sa duket po del Emini, Endrit Emini, 20 vjeçari, ka shpenzuar shumë energji në mesin e fushës. Me të vërtet ka vrapuar pa fund në këtë sfidë. Gjinaj. Ko e treni, por shumë larga i top Laho, edhe njerë ka i topi në zotrim. Goga. Sinojt Veriu në majnë e sulmit. Gjero, Bali, dhe konë si shtruat atë top. Në një zonë, ku fituat shpejt topi nga Denis Balla. Vizmir Zeqiraj, të sa po futur në fushën e lojës. Bali e Goga, ky duel i fituar me sa duket nga mbrojtësi i Luzit. Prekja e fundit ka qenë numri 11 Denis Balla, me sa duket pamjet nuk japin të drejtë ansorit. Megjithatë, sekondat e fundit, një rivonjë ansore në rrëmujë sipër është kajtësisht e pa përfilçme për të marrë në konsiderat. Jemi për te i kohës shtes. Edhe 20 sekonda të shojmë se qëfar do të sjellin edhe këto sekondat fundit. E nëse do të lejoj apo jo shtes mbi shtesën arbitri. Me gjitha të duket se po verifikon kohën. Kaq mjafton Besa, triumfon pastër 0-2 për Balluzit. Një fitore e artë që e gjithë në vëndin e nëndë këtë skuadër, pikë të prapartë me skuadrën e Burelit, ndërkohë që Luzi mbetet në fundin e klasifikimit. Shumë raste, shumë emocione, e shumë tentativa nga të dyja skuadrat, por në fund një fitore pastër e skuadrës Besës në ndërtimin e Lorenz Pashqiat. Autor të goljave ba në minutën e 9 më pas Skerdian Perja me një penalti në të 81-ën vendosën këtë 3 pikësh për skuadrën e Besës. Kaq për këtë takim. Bashkëmiru takofshim në transmetimet e tjera në MCN e MCN 24 të futbollit shqiptar, Avesnet Superiore e kategoria e parë. Miru takofshim.